Ndalimi dhe pak tek mbyllja e klan Kosovës? Sigurisht është sulm... Me urdhër qeverisë së Kosovës? Sigurisht në gjykimin tim është sulmi drejt për drejt i qeverisë dhe i pa që nuk duhet ndodhte në asnjë rrethan, ndaj medias në, në përgjithsi, sepse dhe kam përshtypjen se edhe pronari i klan Kosovës, zoti Devolli, pra një ndër mbështetësit kryesor të Thaçit, që ishin në pushtet, sot, për vetë faktin se ndoshta është ky person e bën edhe sulmin më, më personal. Pra nuk është se sulm është, mund të quhet... Sulm ndaj çfarë kauze? Ndaj medias, ndaj, pra mund tjetë edhe goditje, ndaj atyre që ne mund të kemi parë dhe edhe në Shqipëri, si që ishte mbyllja e Ora News, është... pra goditje ndaj individve të, të caktuar dhe individve i biznes, i biznesmenve dhe në këtë kuadër, kur dëmtohet media, sigurisht që është edhe një, frym tensioni dhe presioni edhe në raport me media tjera që mund të flasin kundër... Pra nuk, dhe quaje ndoshta rastësi e një vendimi që absolutisht, umor ja, absolutisht, për mbylljen e të gjitha kompanive të cilat operonin në Kosovë, kompanive me nip në Serbi, dhe në këtë rast e ishte edhe Klan Kosova që pati një... Pra, komunikim të tjil. Lidhja e pronsis Klan Kosovës me kundështarët politik të Zotit Kurti, pra nuk të jep shkas që mund tjetë në këtë vim si për te se cilave, pra Zotit, pra i regjistruar, ky subjekt është regjistruar, është miratuar nga njëherë nga, institucionet e Kosovës. Pa. Por i se vërtetës. Dhe një, diçka që ti e miraton, një diçka që ti e miraton pse, e prish në, këtë moment. Të lexoj fjalë se çfarë është thënë dhe e komentojmë në dokument thuhet se duke u bazuar në datën 14 qershor është iniciuar kallëzimi penal i departamentin për krime të rënda në kuadër të policisë së Kosovës me pretendimin se në certifikatat e biznesit tek ndërtimi prona figuron vendbanimi Pej Serbi dhe Gjakov Serbi. Dhe me që nuk lejohet regjistrimi një biznesi ku vendbanimi është në kundërshtim me parimet themelore të Republikës së Kosovës, është marrë ky lloj vendimi. Okej, pra pretekstin në, big picture, pra pretekstin nuk është se është jo i drejtë, pra pretekstin mund të jetë shumë i saktë sepse e ke bërë këtë gjë. Por nëse do ta shikojmë në aspektin sepse në këtë moment dhe pse pikrisht këtë media dhe jo ndonjë subjekt tjetër, kjo pastaj lë hije dyshimi. Dhe sepse është e vërtetë që edhe zotëria me sa duket, me sa kam dëgjuar ka edhe në shtetësi serbe e tjerë me radhë, pra të cilat mund t'i përdori për lëvizjet e tij në raport me Europën për sa kohë. Pronari me sa kam dëgjuar, pra kështu është, kështu flitet dhe në këtë kontekst është një diçka që shteti e ka miratuar. I ka thënë, okej, mund të vazhdosh veprimtarin tënde në këtë pra e shesi pastaj, një sulm personal. Personal dhe mund tjetë edhe populist. Mund tjetë edhe populist. Pra në këtë, ditë që shikone do të, asulmojmë me dojë mos veprimtarin edhe qënjen e serbve dhe serbis në, Kosovë. Okay.